Një prejtakimeve që pa dyshim të roqë vëmendje në samitin e NATO-s në Washington, ishte dhe ai midis kryeministit grek Kyriakos Mitsotakis dhe presidentit turk Recep Tayyip Erdogan, takimi tyre i 5 në 12 muajt e fundit. Të dy liderët u larguan së bashku nga salla ku ishin mbledhur krerët e vendeve anëtare të NATO-s dhe ecën krah për krah drejt vendit ku zhvillua takimi, në pranitë të ministrave të jashtëm. Gjatë takimit bëjmë dije zyra të shtypit, u bisedua për çështje me interesin ndërkombëtar dhe rajonal, me theks të veçantë zhvillimet e fundit në lindjen e mesme dhe Ukrainë. Të dy krerët u ndalën shkurtimisht në marrëdhënie dypalëshe. Sipas njoftimit zyrtar, kryeministri grek shprehu kënaqësinë për bashkëpunimin me autoritetet turke në luftën kundër emigracionit të palishëm. Të dy liderët erën dakord për përfitimin reciprok të ruajtjes së një klime qetësie në marrëdhënie dypalëshe. Ata erën dakord gjithashtu për intensifikimin e bashkëpunimit tregtar. Mëtej, Erdogan dhe Mitsotakis diskutuan dhe mbi takimin e tyre të radhës, i cili do të zhvillohet në shtator në New York, në marginat e Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Kryeministri grek u ndal edhe tek çështja e Kipros, duke theksuar se 50 vite pas tragjedisë së vitit 1974, Kipria, një vend anëtar i BE-s, nuk është mundur të mbetet e ndarë dhe ritheksoi nevojën për rifillimin e bisedimeve për zgjidhjen e kësaj çështjeje.